E ftuara e radhës ka përfaqësuar Shqipërinë në Miss Europa. Ajo ka lindur në Berat, ka studiuar në Maqedoni, ka jetuar në Kosovë dhe në studion e pasdites është Nicole Spaho, e cila do të na flasë pak për jetën e saj, por edhe për karrierën dhe si u gjend në Miss Europa. Mirë se erdhe në pasditen Top Channel, Nicole. Emri jot shkruhet Nicole dhe lexohet Nicole. Unë dua tani pikërisht nga emri, kush ta ka vendosur? Është pak vështirë në fakt. Ndryshe shkruhet, ndryshe lexohet. Po, emri më ka vendosur Halla. Ka qenë një zgjedhje e saj, do të thënë, i ka pëlqyer emri nga një shkrimtare, ka lexuar një libër dhe i ka pëlqyer emri, ma ka menduar. Edhe të ka vendosur, nuk e pasur probleme me shqiptimin, me njerëzit? Jo, nuk kam pasur probleme, plus që është mirë, sepse kur dal jashtë është shumë i përhapur emri Nicole dhe mundet të ta shqiptojnë shumë lehtë. Po, jashtë Shqipërisë është vërtet shumë i përhapur. Ti kalon shumë kohë jashtë Shqipërisë? Po të them se çdo fundjavë mund të jem jashtë, nuk është se frekuentoj shumë Shqipërinë, më shumë për studime tani ndodhem këtu. Për shkak të angazhimeve të tua si modele, je jashtë? Po, unë më shumë punoj në Kosovë si modele. Aty angazhohem, domethënë, në agjensinë e Modacity-t. Kam pasur edhe shumë oferta të tjera, domethënë, edhe në Europë, po shkaku se nuk mundem për shkak të studimeve. Fakultetin edhe nuk mund të largohem për momentin, edhe pse jam në bisedime për kontrata. Ti ke mbaruar shkollën për juridikë apo jo? Po. E ke mbaruar në Tetov? Kështu më the për para se të fillon. Po, mbaruar në Tetov juridikun dhe masterin vendosa të kthehem ta vazhdoj në Shqipëri, në Tiranë. Në Tiranë. Si po e jeton Tiranën? Apo vetëm mësim, studim dhe as pak qejf? Po kjo është mbi të gjitha, sepse fundjava dhe nuk jam këtu, aty kur frekuentohet në shumë partit e gjitha, ndodhem jashtë, nuk jam në Shqipëri, më shumë studimet, edhe kjo ka qenë domethënë arsyeja edhe pse u ktheva. Nicole, ti ke jetuar, ke lindur në Berat, për sa vite ke jetuar atje? Domethënë, fëmirin time kam kaluar në Berat, edhe një pjesë të adoleshencës, pas jam larguar. Pas ke shkuar në Maqedoni? Po, jam larguar në Maqedoni, ku kam vazhduar që edhe sot domethënë jetoj sa në Tiranë, sa në Maqedoni, sa në Kosovë. Të pëlqen Maqedonia? Po, Kosova? Më pëlqen. Nëse do t'i krahasonim Shkupin, Prishtinën, Tiranën, këto zgjidhje? Vendin tim të parin, normale, nuk e ndroj me asnjë, po që dhe atje kam gjetur shumë ngrohtësi, plus që kam shumë shoqëri, kam krijuar dhe atje atë familjen time, si thënë, edhe që ndihem shumë mirë dhe atje. Megjithatë, unë doja të përqendroheshim pak tek pjesa e profesionit tënd si modele. Ku është më mirë? Ku mund të jetë më mirë një modele, në Tiranë, në Shkup, në Prishtinë apo gjetk në Europë? Në Kosovë, domethënë kam bër jam marr me shumë gjëra, domethënë kam bër dhe reklama, kam bër photoshooting të ndryshme. Dhe jam paguar mirë se çdo gjë, çdo punë që duhet bëhet dhe duhet vlerësuar. Është e rëndësishme. Ku vlerësohet puna, atëherë do thotë që është më mirë. Dhe në Shqipëri, po në Shqipëri edhe nuk jam angazhuar vetë. Si thua, më shumë kam dashur jashtë Maqedoni, Kosovë. Këtu nuk është se angazhohem shumë. Edhe pse kam pasur shumë oferta, po. Ke dashur jashtë për shkak të pagesave? Po, si çdo, domethënë çdo punë që e bën nuk mund ta bësh thjesht veç qef, është edhe pjesa, unë e vlerësoj edhe pjesën e pagesës, se mundi duhet vlerësuar dhe aty e më mirë vlerësojnë. Ti ke provuar këtu madje edhe administratën apo jo? Ke punuar për po, sa kohë në Ministrinë e Integrimit? Po, po, sepse unë studioj juridikun dhe normale prindrit kanë qef të jem në këtë pjesë më shumë, plus që kam qenë angazhuar në Ministrinë e Integrimit. Por që u tërhoqa vetë, sepse nuk e ndjej vetë ngati akoma të punoj në profesionin tim, më mirë të mbaroj një shkollën dhe më bon. Kur e ke nisur modelingun? Modelingun... Që në Berat? Apo? Jo që në Berat, sepse kam qenë e përkushtuar më shumë të shkolla atëherë. Thashtë të mbaroj shkollën, të mbaroj këto obligimet ma të rëndësishme të cilat së mund t'i lëmbas, pastaj modelizmi është diçka që priste dhe po për një periudhë do të them se nuk kam shumë periudhë gjatë dhe për këtë periudhë do të them arritjet e mia më duken se edhe më shumë se një modele që mund të jetë marrë prej fëmijë, ka të bëjë ti se sa si e promovon veten dhe si e prezanton. Sa kohë u bë që ti merresh me modeling? U bë gati 3 vjet, 2 vjet, diçka e tillë. A nuk ke shumë? Po, megjithatë ti e konsideron të suksesshme rrugën që ke? Po, sepse çdo hap që e marr, nuk e marr, domethënë duhet ta di dhe ku dal, jo vetëm po e bëj këtë gjë se
vetë Shkocë, sepse nuk jam në një moshë që mundet, e di dhe ku duhet përfundoj ma të rrugë që nisi. E ke çdo gjë të menduar po, mirë? Po, e kam të qartë. Kur mbaron karriera një modeleje? Karriera një modele varet nga menaxhimi, gjithçka është menaxhimi shumë i rëndësishëm. Është, mund të them që është gjëja kryesore që mund ta ketë si një modele, si këngëtar, çfarë do të jetë, sepse varet sa konsumohesh. Duhet të konsumohesh shumë apo jo? Jo, nuk duhet të konsumohesh shumë. Do të them me kalimin e kohës dhe jo me njerëz, nëse të gjitha konsumohesh fillim edhe njerëzit më nuk kanë atraksion ndaj teje, ndaj asaj që ti bën. Nuk duhet do me thënë të punosh për gjëra që nuk ja vlejnë. Nuk duhet ta shesësh imazhin tënd. E çfarë nuk ja vlen në botën e modelingut atëherë? Për mendimin tim, nuk ja vlen do me thënë me njëherë sa e nis një karrierë dhe po shkon po bën foto shumë ekstravagante, mund ta shohim ose diçka, sepse duhet ta shesësh një imazhin tënd që ato foto kur ti bësh edhe të blihen diçka më shumë dhe jo veç ti bësh për pagesa të kota. Nuk e di çfarë mendime ke ti për këtë photoshooting gjysmë të zhveshur apo të zhveshur komplet, ke bërë të tilla, do bëje të tilla? Pas një pagese shumë të mirë, do ta justifikonte pagesa këtë gjë? Varet prej kompanisë që ta ofron këtë ofertë, por që nuk e kisha bërë për një kompani shumë të vogël ose për pagesa që sharake, domethënë që ndodh ta pranojmë që ndodh tek ne. Por që plus që edhe kam edhe pjesën e juridiku që vazhdoj shkollën një të ardhme, dua ta ushtroj si profesion dhe kisha menduar dy herë ta bëja diçka tillë, se nuk e mendoj. Kërkon ta ruash imazhin. Normale, po. Megjithatë nëse të propozon Dolce & Gabbana që të zhvishesh për ta, do ta bëje. Ndoshta gjysëm. Ndoshta gjysëm. Artistike, foto artistike, po nuk do kisha pranuar, domethënë shumë zhveshur jo, nuk më pëlqen. Nuk të pëlqen. Le të vim tek Miss Europa. Është ngjarje e rëndësishme në karrierën tënde apo jo? Po, po. Do të thosh si ndodhi dhe si u gjendë ti tek Miss Europa? Është si rëndësishme si dhe do të thënë një eksperiencë shumë e bukur. Tek Miss Europa më kanë propozuar, do të thënë, më kanë mbasi unë kam qenë te Miss Universi këtë vit, kam fituar Miss Inteligjencën aty. Aty do të thënë kam parë producent të ndryshëm, njëri prej producentëve Dashnora Aslani prej Kosovës më ka parë dhe më ka propozuar, do të thënë, për pjesëmarrjen. Kam konkuruar, kam fitova çmimin e parë në Shqipëri dhe më tej e përfaqësova në Maltë. A do të thënë ishte një kompeticion i rëndësishëm për mua sepse kur shkon jashtë dhe aty ke të bësh me të gjitha vajzat e Europës, shikon kultura të ndryshme, organizime shumë të mëdha prestigjioze dhe ka qenë vërtet një eksperiencë që më ka mësuar shumë. Edhe njohjet janë më të mëdha. Po, po, dhe njohjet plus edhe atje kur kemi qenë, kemi pasur edhe oferta, kemi bërë një reklam në Malta me muzei i makinave të vjetra ka qenë. Ne i kam propozuar se edhe atje ka qenë një gjë, të vinin, domethënë të gjithë producentët ose çfarëdo lloj njerëz biznesmen që të shikonin edhe ju interesonte për bizneset e veta. Dhe unë arrita ta bëj një reklam dhe ishte edhe fitim prurse si eksperiencë për ty, po besoj se ke bërë dhe miqësi me goca të tjera nga kompanisë të tjera. Me kë ke pasur më shumë afërmitet? Në fillim ka qenë konkurenca. nuk bëj miqësia, por më vonë po. Edhe kemi mbajtur dhe kontakte me shumë vajza, se kanë qenë diku te 77 vajza nga gjithë Europa dhe normale që besoj vazhdoni, mbani lidhjet me disa prej tyre. Po, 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 patjetër, me fotografë të ndryshëm, domethënë që kanë qenë pjesë e evenimentit si dhe me gocat, po. Është një aktivitet që besoj të ka hapur dyert edhe për gjëra të tjera në të ardhmen. Po, sepse domethënë tani ka filluar të gjitha gocat ose janë bërë modelet vetë shpallura, kupton? Edhe nëse ti e ke një titull, atëherë të përfaqëson diçka dhe kjo është mirë. Sepse kur prezantohesh mund të thuash që jam modele për një photoshooting ke bërë ose diçka, ama kur e fiton një titull është më ndryshe prezantimi te një kompani ose te për CV-n tënde të duhet. Nikol, është e vështirë ti jesh modele? Do të thënë ti ha nga një karrotë në ditë apo jo? A po, ha rregullisht si mban lija të trupit? Është e vërtetë, me ushqimin duhet të kesh shumë kujdes, sidomos me yndyrnat e çfarë janë ushqime, domethënë që. Do të jesh rigoroze në këtë. Nuk jam shumë, po në njerë them shëshyrë falë zotit, jam kështu. Falë metabolizmit edhe forma. Po, edhe kam ushtrua fitness normale, po që dhe me ushimin në shparsërë që duhet të kesh kujdes normal.
Unë jam kureshtare të di edhe vështirësitë e tjera që mund të ketë bota e modelingut, plot me vajza të bukura, a ka ngacmime, a ka abuzime, a ka presione? Po, kjo është më se vërtet, normal xhelozia me midis femrave është e tmerrshme. Domethënë backstage-i. Dhe jo vetëm midis femrave, në fakt e kisha edhe burrave që marrin pjesë në këtë industri. Varet, prandaj thashë menaxhimi është shumë i rëndësishëm, varet në çfarë menaxhimi ti bie, dhe në çfarë menaxhimi do jesh. Unë kam pasur fatin e mirë që jam në një menaxhim shumë të mirë, plus edhe se nuk mundet të arrish, do me thënë që ose ti nuk ke një menaxhim të mirë dhe në puna nuk është serioze. Po për gjelozit të flasim për të vajzat, ka, është do me thënë... I shumë e përhapur. Po, e kam ndjerë shumë, edhe kur kam qenë, do me thënë, të Miss Europa atje dhe këtu, se ati u klasifikova në top 10, edhe normale, Shqipëria një vënd i vogël, që të shkosh diku jashtë, nuk është se ka shumë përparësi. Mm-hmm. Edhe të arrish të klasifikosh top 10, është perfekt, është shumë mirë, e vlerësojnë. Edhe vitin tjetër, do me thënë se kjo lishenca vjen prej Anglie, vitin tjetër do mbahet në Angli, është edhe audicionet e hapura tani kush do të konkuroj. Mm-hmm. Dhe mund ta imagjinosh nivelin e kompeticionit, që është vërtet nivel shumë lart. Që sa më lart jetë konkurenca, xhelozia është shumë edhe më e madhe. Është vështirë më lart. Nikol, çfarë nuk do të bëje kurrë për këtë lloj profesioni? Çfarë nuk do bëja kurrë? Të gjitha gjërat që do ta dëmtonin imazhin tim nuk do ta kisha bërë. Mm-hmm. Në përgjithësi. E kam shumë, do me thëmë, të theksuar pjesën e imajit, e kam shumë problem që nuk du të kostumoj ose të shfrytëzoj për arsyet kota, kështu që... Pa, për arsyet kota dhe për karjerë. Ty të bezdisin shpejt, shpesh, me faktin që ngjan shumë me Nora Istrefin, apo jo? Po, ma jo dine që kemi bezdisin, dhe një foto që mua më ndihmon regjia. Ju ngjani vërtet shumë. Ja, kemi disa foto këtu. Ta vën shpesh në dukje? Jo vetëm që ma vën në dukje, po dhe më kanë thirrur për disa... Ka njerëz që më thirrin Nora, më kanë gaturuar me Norën disa herë. Se me të vërtetë ngjashmëria shumë e madhe, po. Jeni takuar ndonjëherë me njëra tjetrën? Jo, në shumë koncerte kam qenë me këngëtar shumë njohur, është vetëm ja Nora që asnjëherë. Me Robertin, po. Ai nuk besoj se të kanë gatruar, apo jo? Jo. Me gjitha të duhet tjertë, duhet të takoni pa tjetër me gjithë të ngjashmëri. Po, por që nuk është të më ka rastisër. Okej, okay. Të pëlqenë se këngëtare, Nora? Po, tjetër, normal, është e sukseshme, arritshme, dhe nuk është se mërzitem dhe kur më thonë, do më thonë, krasimin që më bëjmë. Nuk e ke problem, që... Jo, mm-hmm. Tjesë se kam shefë të njifën për arritit e mija, por që edhe krasimet të nuk bezdisa s'pak. Jo, e rëndësishme është që du të njofin si Nikol, jo po, si Nora. Po, tjetër. Cilat janë projektet e të ardhmes? Projektet e tarme për momentin, do me thënë, kam pasur oferta për jashtë, për modelizëm, por që ngellet pak se tani e mbylli dhe fakultetin. Për sa kohë mbaron shkollën tira? Edhe këtë semestre kam, edhe uh-huh. Mbaroj. Do me thënë, ngellet pak në dyshim të shkoj, mos shkoj, se duhet ta dish pak edhe tregun atje, gjithë shka. Si dhe, do me thënë, për Miss Europën, këtë vit mendoj të shkoj si, do me thënë, drejtoresh për Shqipërinë. Producenti tjetër të Shorsani që e posedon lishencën duhet për Kosovën dhe do shta realizojmë dhe pse pak vështirë për në Angli se shkaku i vizave si funksionojnë këta. Po që dhe tani dhe një film e metrazh shkurtër e kam përfunduar, ja futur dhe pak aktrimi. Të pëlqen dhe aktrimi? Po, aktrimi më pëlqen shumë dhe aktrimi. Dhe me do në të vazhdosh dhe më thënë? Po, në që se do më thënë pëlqejt për i publikut dhe në që se është diçka e bukur pse jo, dhe aktrimin. Nikol, shumë faleminderit që ishe me ne. Unë të urej suksese në rrugën që ke nisur. Po edhe s'juriste ama në të ardhmen. Patjetër. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi në pjesën e fundit.